Për sabotajin, Strishala, kush mund bëjmë i pyetje se kush mund t'jen këta persona që po e sabotojnë vendin ton? A janë të ndërlidhura të gjitha qoftë me sulmin që ndodhi në Banjs, qoftë edhe me veprimet e tjera kriminale që janë bërë në pjesën veriore të vendit, përmendi Dori, nisi nga djegja veturave, dyqaneve tashmë së fundit të nën kryetarës? Veprimet kriminale që ndërmerë në pjesën veriore e kanë pjeshen e vetë politike, e kanë edhe mesajët që i vim pas veprimet e caktura. Nuk është një vidhje apo një dëmtimi një makinën e verisë, që kurse në të ndonë një dëmtimi apo një vidhje në pjesë të tjera të Kosovës. Pra, këtë do duhet kuptuar edhe interferimin politik që bëhet nga ona e strukturave shtetërore të Serbisë. Ndërve përshmeria e struktura kriminale me strukturat shtetërore të Serbisë dhe me parastrukturat të sigurisë të Serbisë, ko themi parastrukturat janë kontraktor privat ushtarak, janë ish zyrtar ushtarak apo policor, të të kanë trajnimet adekuate për të dërmuar veprimet e caktura dhe pas shumë terrorist shtetëror të organizuar nga Beogradi zyrtar në drejtim të Kosovës, veprimet e tilla kanë qenë të prishme në pjesën e fushës së sigurisë, pra veprimet e tilla do të shohim edhe në javën dhe muajt në vim në bazë të lëvizjeve të cilat dhajnë indikacione të tilla. Pra, do duhet që në konturat më opcionale, në njerëzit të cilët kanë kryer veprimet e tilla janë njerëzit të cilët kanë provojë në infrastrukturë duke i mbarvojtur këtë strukturë dhe këtë infrastrukturë në territorët e tyre. Pra, kjo dëshmon piketimi i antenës policore, levizja në atë hapsirë 18 km duke mos u vrejtë nga të tjerët, pra është një guxim, një kosisht vëzhgimi para prak që është bërë si pas gjitha gjasave levizje dhe ati perimetrit, dhe kjo pe lënd të nënkuptohet qartë azit që kemi të bëjë me njerës të cilët kanë një pregaditje profesionale qoftë ushtarake, qoftë policore të gjendarmerisë Serbisë. Nuk është që ndoshta janë, por në bazë të konturave që na japin në teren, atë një mund të nxjerrim një konkluzion para prak, por që ky konkluzion do duhet të mbushet me informacionet relevante që mekanizmi sigurisë i Kosovës të në mështë duke mbledhë. Por që ka mund të thuhet për qytetarët e Republikës Kosovës dhe shikuesit e juar të mediumit për kac, mund të themi që policia e Kosovës edhe ka planin B dhe planin C, sa i përket komunikimit në pjesën veriore. Pra në rast se do të bije prap antenat apo infrastruktura për kace, policia e Kosovës ka planin B dhe C për të mbarvojtur një proces të garantuar për të qenë të sigur qytetarët në pjesë dhe për të garantuar sigurinë nacionale në vendit. Po, sa shqetësuese janë Drizan këto sinjale për neve, përdu me ndërlidh këto dhe tek një deklarat e fundit e Vučićit ku aludoj në një pushtim të Kosovës duke thënë se shteti i tij do të apres momentin. Madje kishim edhe një deklarat të Hillit, më pas, sa shqetësuese duhet i marrim ne gjitha këto? Unë mendoj që deklarimin të cilën ka bërë presidenti Vučić do duhet merret me shqetësim të plotë, sepse dihet që Serbia që nga 10 dhjetori 2023, ku është bërë shpallja e zgjedhjeve, rezultati i zgjedhjeve nacionale parakoshme në Serbi, ku ndër të tjera është Vučić në ditën apo në orë të vona potencoj qartazi orientimin politik shtetëror të Beogradit, duke cilësuar madje fitoren në zgjedhjet nacionale në Serbi, si fitore jo vetëm të serbëve në shtetin e Serbisë, po gjithë kombit serb, pra rikthimit të narrativës të krimit të botës serbe. Dhe pikrisht nga ky veprim, nga kjo narrativ, vren lëvizjen e teren. Dhe Vučić është qartazi më në një pozicion të veprurit në drejtim të asoj për të aprovuar edhe një herë, sepse 24 shtatorit 2023 ishte një humbje edhe për politikën serbe. Pra ishte një humbje të narrativës të cilën Vučić e kishte krijuar që nga 2021 tutje për të arrimarur, për të krijuar momentumet të caktuar që Komiteti Serb, por qartas jo kuptoj se Komiteti Serb në pjesën veriore nuk e mbështeti grupin terrorist të Mladen Radošićit. Dhe pikrisht duke par këtë mos përshtatje dhe mos mbështetje për grupin Radošićit me 24 shtator, tani me deklarimi i tillë është një nxitje për Komitetin Serb që do duhet i rikthejë mbështetjes të politikës Beogradit zyrtar për të mbështetur çfarë fraksioni që mund të lëvizë në drejtim të tyre apo grupacioneve për të mbështetur në format të caktuara. Vučić do të tentoj, pra, po kur do të ndodhë një veprim i tillë, kjo mbetet për të parë, por janë 5 data hipotetike që mund të ndodhet një
për shkallëzim të sigurisë në pjesën veriore. Mund të jetë data ku mbahen zgjedhjet në Parlamentin Evropian të Bashkimit Evropian, mund qershor, mund të jetë në 1 vjetorin e dështimit të sulmit terrorist të organizuar nga ana tyre, mund shtator 2024, mund të jetë në datën ku fillon zgjedhjet në pjesën e Shtetit Bashkuar të Amerikës apo në ditën e inaugurimit të presidentëve që bëhet kryesisht në fillim të muajit. Sa po ndërlidh këto data të mundshme sipas jan, jush? Janë përqendrimi i faktorit ndërkombëtar, duke parë gjeopolitikën dhe gjeostrategjinë që duke ndodhur dhe impaktet e caktuara, edhe involvimin tani me Francën në pjesën e Ukrainës me mbi 2000 trupa, e jep impaktet që tani me faktorin ndërkombëtar është i orientuar të çarshe të reja të konfliktet të mundshme dhe zhvillimit të tyre në territorin e Evropës dhe pikërisht këto momentume ku ti merresh me vetveten, pra ku shtetet përkatëse kanë problematika të tyre të mbrojtshme, mund të shfrytëzojnë shtetet autoritare, që është Serbia, të involvohen në ndërmarrjen e veprimeve të caktuara, sabotazhi, infiltrimi, veprime diverzante të strukturave të tyre. Ne kemi potencuar edhe qeveria e Kosovës ka rritheksuar bazat policore ushtarake në brezin kufizuar me Kosovën. Plani apo projekti 5000 trupave të Serbisë. Tu desha ta. Pikrisht kjo është elementi asaj që 5000 projekti ka filluar në 2022. 5000 ka filluar në 2022, është evaluuar më tutën në 2023, tani më në 2024 është në fazën gati për të përgatitur se një brigadë të mbi 5000 ushtarë të njësisë komando të ushtrisë së Serbisë, se do të dislokohen në 3 regjione të caktuara të Serbisë në pjesën veriore, pra në pjesën e Vojvodinës, duke e lënë 1/4 e tyre trupa pi 5000 në atë pjesë, pra duke jam mundosur një mburoj eventual nga ndonjë ndryshim eventual të kufive në Ballkanin për ndihmë tentativës për të rikthyer fuqinë ushtarake ndërkombëtare përmes territorit të Serbisë, pra nuk po e deshifrojmë më tutje atë që ka thash, dhe pjesa kryesore do të jetë në pjesën e Serbisë qendrore dhe pjesën e Serbisë lindore, pra në pjesën e Kosovës lindore dhe në pjesën ku territori i Kosovës kufizohet me pjesën e Serbisë qendrore. Po e deshifrojm, po deshifrona çka do të thotë kjo pjesë e ndryshimit të edhe kufive, çfarë përshkallëzimi mund të ketë në të rajonin ky projekt i quajtur projekti 5000 Serbisë. Serbia tani më është duke modernizuar pjesën e saj ushtarake me një sistem komando, një sistem specializuar ku në proporcion, sipas literaturës shkencore, po edhe të argumentuar është 5-3, pra 5000 njësi trupave komando është ekuivalent me 15000 ushtarë të cilës do ushtri në kushtet normale që nuk kanë trajnim të specializuara. Pra, dislokimi i një trup, pilnimi i trupave në brezin kufitor me Hungarinë, në brezin kufitor me pjesën e Kroacisë, dëshmon faktin apo Slovenisë e dëshmon faktin një element esencial, sepse Serbia e kalkulon se në rast se do të ketë ndonjë ndryshim eventual në pjesën e Ballkanit Qendror, pra pjesën ku ne jemi, është Bosnia, është Malizi, ta bllokoj ndërhyrjen e forcave ndërkombëtare të NATO-s në suportimin që mund të bëhet në drejtim të komponentës ushtarake në Kosovë. Pra, këtu janë kalkulimet ushtarake, që ndoshta për shikuesit do të jenë fjalë në ajër, po janë kalkulime ushtarake që i bëjnë ekspertët ushtarak të Akademisë së Mbrojtjes së Serbisë. Pra, janë këto kalkulime që ne do duhet jemi të përgatitur për çfarëdo skenare të mundshëm. Ne e shohim Ne shohim një intensitet të shtuar të aspektit Shtetit Bashkuar të Amerikës në Podgoricën Zyrtare. Pra fokusi kryesor tani më i faktorit ndërkombëtar është Podgorica Zyrtare, sepse ka elemente të caktuar që përmes formave të ndryshme të bindet politik bërja aktuale e Podgorisë të shkëpus orientimin dhe qëndrimin pro qendrës antare e NATO dhe pro politikës përëndimore dhe të rikthit në Unionin Serbi-Malizi. Pra, kjo është friga mbi të cilën edhe eksponentët të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që nga Shtëpia e Bardhë deri te i dërguari Joska Bardh, e vizituan Podgoricën Zyrtare për të dhënë mbështetjen dhe për të treguar çarsheve të caktuara ruse që Podgorica do të qëndrojë në linën krah për krah me faktorin ndërkombëtar. Pra, problematika e Kosovës me Serbi është njëra nga problematikat që në mozaikun më të zgjerë në shkruf se analizojmë do të jetë bukur shumë e rëndë në kontekstin e sigurisë kolektive në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ndërkohë, ky projekt që flet edhe për vendet e rajonit, a i dedikohet ndoshta më shumë vendeve të rajonit, ose në tërsi Ballkanit Perëndimor, apo
fokusin e vetëm Vučići në drejtimin e shtetit të tij e ka Kosovën. Serbia e përdor Kosovën si trampolin apo si thes të boksit për të argumentuar më pastaj lëvizjen në vende të caktuara. Pra ku Kosova përdoret si vend i luftës hibride që është duke zhvilluar Beogradi zërton në drejtim të institucioneve vendore ndërkombëtare, atëherë fokusi është Kosova dhe në vende si Bosnia Hercegovina apo në Republikën Serbska ku do diktonë më ka dhënë një mbështetje të marrë nga ana e Pekin nga ona e Kinës, për dëshmon faktin që aja pjesë pambetet në nënhije zhvillimet të caktuar në mes Serbisë dhe Kosovës, pra kjo është edhe qëllimi primar i Serbisë si pikërisht në një situatë të pazgjedhur politike në mes Kosovës dhe Serbisë, ta argumentojmë tu të lëvizet në vendet të tjera që është Macedonia Veriut, kemi zgjedhjet e para zgjedhjet presidenciale ku tani më sipas projeksioneve kandidatave më rodo përmendës do të jetë se pas asaj do del fituese në zgjedhjet presidenciale dhe rikthimi i BMR dopëmendjes në krye të shtetit të Macedonisë së Veriut ka impakt drejt pa drejt në amnestimin e Gruevskit i cili është në azil politik në Hungari dhe rikthimi i trinomit Orban Vučić dhe Gruevski në rajonin e Ballkanit Perëndimor de facto do të ndikojë drejt pa drejt në sigurinë dhe brishtinë që është tani për të në Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë këto shtete çka duhet të bëjnë kur e shohin Serbinë me projektin 5000 dhe jo vetëm? Ne mund themi që Shtetet Bashkuara të Amerikës si promotoria politikës e Aliansës Veriatlantike të nëmë ka ndërmarën veprimet e taktuara duke e lidhur më tutje komunikimin dhe bashkërëndimin me strukturat ushtarake të Macedonisë së Veriut, Malit të Zi, njëkohësisht Shqipërisë dhe pjesës e Kroacisë për ta mbarvajtur komunikimin dhe ndërveprueshmërinë e tyre në rast se do të ketë nevojë për të ndërhyrë. Ne kemi edhe do të kemi në muajin e vim shtim të trupave ndërkombëtare në Republikën e Kosovës, pikërisht në bazë të atyre 5 datave opcionale, pra që mund të kemi një pritje të ekuilibrit të sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe mbi këtë bazë Kosova do duhet vazhdoj komunikimin me aktorët ndërkombëtar vendor për ta garantuar mbarvajtjen dhe mos pengimin e strukturave të sigurisë në pjesët e caktuar të Kosovës në qoftë ose do duhet të lëvizin e ta mbrojnë misionin dhe mandatin që kanë sepse FSK-ja ka kapacitet të plota operacionale për të garantuar dhe për të përmbushur misionin dhe mandatin. Ne jemi dëshmuar që kemi edhe infrastrukturën përkase dhe logjistike po edhe humane për të dalur në zot territorin e Kosovës. Njëkohësisht kjo mundësi e cila ka FSK-ja do duhet të harmonizoj niveli politik me faktorin ndërkombëtar dhe në moment të caktuar në qoftë se do të duhej të veprojë sepse rendi ri botror ka filluar më të marrë formën e caktuar dhe ky rendi ri botror sipas ditës së sotme do të atakojë edhe Ballkanin Perëndimor dhe padyshim as Kosova do të mbetet imun nga ky ndryshim eventual duke patur për bazë ndryshimet që mund të na presin në ndryshimet eventuale në shtëpinë e botë nga ndryshimet politike që janë duke ndodhur dhe kjo de facto do të jep një efekt të drejtë në këtë globin. Se unë mendoj që nuk ndonjë sulm i mund shumë nuk do ndërlidhet me datat të cilët ju i përmendët, për faktin se e kaluara na thot që zakonisht këto data kanë qenë më të befasueshme, sepse ajo premisa stuhia para storm before the po, heshtja para stuhis më konsideroj që është më e saktë në këtë aspekt, sepse nëse diçka është e parashikueshme, atëherë është edhe lehtë e parandalueshme, kështu që mendoj që do jenë data tjera. Si mendon? Në një logjikë thjesht. Çështja është pikërisht kjo është logjika e tentativës të cilën strukturat përkatëse ndërkombëtare kalkulojnë. Pra, ku thamë e kalkulojnë Serbia, si pikërisht ne të mendojmë në këtë narrativën që datat të cilat mund të ndodhin, mos të ndodhin për arsye të gjeturit sepse do të ndodhin. Pra, është një pikërisht ato ku ti mendon që do të ndodh, e ti mendon që nuk do të ndodh, do të ndodh. Pra, është një filozofi e të veprut. Pikërisht kjo e kaluarja që është duke që na ka dëshmuar se nuk ka ndodhur, nuk do të thotë se në të ardhmen do të ndodhë një ndryshim eventual, sepse faktori i cili ka përshëm të destabilizojë një territor të caktuar e kalkulon qartë azi momentumin opcional. Dhe momentumi në qoftë se jepet nga data që i potencuar më lart, atëherë do të veprojnë sepse është momentum që nuk i jepet mundësia e vazhdueshme të ketë një mundësi për të ndërhyrë. Po nëse kthehemi tek Banjska, 24 shtatori, cila ishte ndërlidhja, nëse mund të themi, nëse flasim për data, për planifikime, për parashikime, çka unë kam kuptuar në atë rast që ndodhi, ishte ndoshta fakti që historia
e sulmeve të Serbisë pikrisht ishte e ngjashme në momente ku pritet që të ketë liturgji nga ana e qytetarëve besimtarve në një vend ku pikrisht njerëzit shkojnë të lutën dhe mbi një synim ndoshta që të ishin pikrisht viktima njerëzit qytetarët e thjeshtë që po kryenin rite fetare. Serbia në të kaluarën në të tashmen dhe në të armen do të ndërlirë kontekstin e kishës ortodokse. Pra, kisha ortodokse serbe është protagoniste shumë zhvillimeve të caktuara dhe pikrisht ku premisat i vendos kisha serbe në Beograd, de facto ishte përzgjedhur Banjska si momentum i nxitjes për më pastaj të një lufte në brapaskencë një luftë fetare në mes shqiptarëve dhe komunitetit serb të besimit ortodoks, për ta nxitur më pastaj masën. Pra, kjo është qëllimi i modus operandi. Të veprojnë në drejtim të objekteve të kultit dhe të argumentojnë më pastaj një skenar më i rëndë që ndoshta do kishte më ndërhyr forcat serbe sepse të ishin të vendosur në brezin kufitar me Kosovë, me pasaj FSK-ja do duaj të levis në pjesën veriore, pra kështë e kalkulimi se ka borë pala kundërshtore, por që policia Kosovës e ka dëshmuar dhe i ka zmbrapsu, pa patër nevoj fare të ndërhyjnë faktorët e tjerë, dhe kjo është një argument plus i asoj që Serbia do të vendosë momentumit të aktuara. Pse për thëmë 24 shtatori opcionale, është që është që në muajnë të torë në aspektin historik, është edhe dita shtetërorët ishë Jugoslavisë, pra ndërlidhen shumë beteja të cilën bënë në aspektin historik, dhe pikrisht Serbia, çdo veprim të saj ka të ndërlidhur me një motiv historik fetar të cilën e dëshiron ta krijojnë si mit për të vazhduar me tutje. Ne kemi parë që shumë herë mitet janë krijuar pas janë fare mitet nga ana e historisë serbe. Ishte ndoshta edhe veprimi, onë që tani për thëmë, veprimi më i mençur i policisë e Kosovës, apo i akterëve relevant, të cilët e kanë lejuar në një masë të caktuar që grupi terrorist mos të neutralizohet i tërë në pjesën veriore, pra mos të kemi një mundësi, apo të jepëm një argument që të neutralizohet në radhësisë në arpjesë për ta krijuar një mit të serbëve edhe në atë pjesë, pra ishte një veprim i mençur i strukturuar për kohë se kush do si ka menduar që të tërhiqet po një momentum ofenziva e strukturës të sigurisë të Kosovës në atë pjesë, ishte një mendim dhe një veprim i qartë dhe i mençur në aspektin strategjik të Kosovës në shtrirjen e autoritetit të saj në atë pjesë veriore. Po në këto data opsionale Drizan që po i përmend, strategjia e tyre nëse ndodhë ndo një sulm, si pas te do tjetë e njët, apo ndryshon edhe pas këti projekti që përmende? Do të ndryshojnë kontekstin asaj, sepse në më 24 shtatorin e patëm një invazion të strukturave para ushtarake, pra terminologjia me reja janë kontraktorë privat ushtarak të ndërlidhur edhe me elementet kriminal, pra kanë hyrë nga teritori Serbisë në drejtim të Kosovës. Tani më kjo model dhe kjo mënyrë e të vepruarit nuk e kanë mundësin, për arsye, 2014, 2022, pjesën e brezit kufitor me Serbinë, në një marrëveshje mes KFOR-it, komandantave të KFOR-it, dhe shefet të shtabet të ushtrisë serbisë, ishte akorduar marrëveshja si brezit kufitor në mangesë të stafit adekuat, apo personelit ushtarak të KFOR të mbaj dhe të kontrolloj Serbia dhe si rezultat patëm një sasitët konsiderushën të armatimit dhe të autoblinët e cilë kanë hyrë në brizin kufitor me Kosovë dhe Serbisë. Dhe një veprimi e ti të një më është i pamunë me qënë se faktorin në kontrolloj duke në kontrolloj e observuar brizin kufitor me Serbisë që është 350 km, të një më Serbia do të ndryshën modus operandi për mes në zitës e veprimeve që shka ndodhen në Krime, pra për mes rebelimit qytetar, por për të ndodhen një veprimi tjil, do duhen disa elemente përcjellëse edhe një nga elementet përcjellëse, të cilën tani më nëse kuptoni e analizoni qëndrimin zyrtar të Beogradit sepërket dinarit. Pra, kjo është edhe modeli i atij nxitjes tentativ për ta nxitur komunitetin serb në Kosovë që të reagon dhe në drejtim të institucioneve të Kosovës dhe më pastaj këtë argument dhe substancë për të krijuar atë përçarjen dhe tentativën për ta përmbysur rendin sigurisë në komunat përkohëse ku jeton komuniteti serb. Por një gjë tjetër deri më tani nuk është duke ndodhur sepse e kanë kuptuar komuniteti serb se lirimi dhe çlirimi, të cilën e ka bërë policia e Kosovës në 24 shtator të 2023-s, e ka dëshmuar se komuniteti serb dëshiron të jetojë dhe të bashkëjetojë në territorin e Republikës së Kosovës dhe lirimi nga Milan Radoshiçi ishte një goditje për politikën destruktive të Beogradit, por njëkohësisht tani me institucionet e Kosovës do duhet veprojnë se jeta e qytetarëve të komunitetit
qytetarët në Kosovë mos të vihet në sprov për me veprimet të cilat janë legjitime dhe legale, por këto veprime legjitime dhe legale në kohë të caktuara janë destruktive në veprimet të caktuara për ta jetësuar më pastaj shtrirën autoritetit tonë në atë pjesë. Kam vetëm edhe dy pyetje, një perspektivë të dorit rreth sigurisë, jo ndoshta atë sigurinë që na shpjegon më shumë Drizani. Nga e që ka shë, shkanë gati mbaza ditore. Se posa që rrishë çështja e dinarit, sulli veprime, ndoshta që mund të tregojnë për brishtësi, si që po thotë edhe Drizani, ishte fshirja e emrave që u vendosën në për tabelat e vendbanimeve, antenat, shohi merë pasire veprimet të ndryshme. Unë mendoj që këto organizohen nga grupet e caktuara, të cilat kanë qëllim destabilizimin qoftë më të vogël të asaj zone. Sepse me qytetarët e thjeshtë shohim që nuk është ndonjë par problemi qoftë çështja e dinarit, qoftë këto emra të cilat janë vendosur në ato zona. Do thotë, kjo situatë e dinarit edhe emrave realisht edhe emrat janë bërë le të themi temë kryesore sidomos në rrjetin social X, janë përdorur për viktimizim, sidomos dinari, sepse serbët atje, komuniteti serb në Kosovë po funksionojnë në të njëjtën formë siç kanë funksionuar vazhdimisht, nuk është duke i shfaqur ndonjë problem të cilin ne mundemi me vërejt apo edhe ata që munden me thonë. Do të thotë, janë duke u shkaktuar disa viktimizime të cilat pastaj po përdoren tek çështja e dialogut dhe le të themi po përdoren mjaft shumë, duke u përdorur serbët e Kosovës siç përdoren vazhdimisht. Dhe unë e kam një vardhim dëmshurie për këta persona sepse gjithmonë janë ata të cilët janë të përdorurit. Në çdo situatë janë ata të cilët përdorën, thirrën e emër të tyre, realisht ata nuk janë që e thojnë këtë. Dhe duat të kthehem edhe një herë tek antenat, një pyetje që më kujtua gjatë bisedës Drizan, është çështja në raport në këto antena, funksionimi dhe komunikimi, sa është i vështirë që të kuptohet ose të përgjohet ai komunikim që mund të bëhet midis zyrtarëve. A mund të ndodhë një gjë e tillë? Unë kam parë në filma që po. Për të përgjuar zyrtarët policorë të sot komunikojnë në pjesën veriore, janë dy alternativa, dy mundësi. Njëra është që personat përkas të jenë në kohë permanente të kenë qasin në pjesën antenave policisë, pa do duhet tjetë fizikisht ato për të patur mundësi. Dhe kjo është shumë vështirë të realizohet, sepse të nëme nga veprimi që është ndërmon nga të grupa apo nga ta individ, policia e Kosovës të nëme ka në fokus edhe perimetrin e sigurisë. Dhe pjesa dytë të çështja e përgjimeve, ushtrit e kanë mundësitë dhe modalitetet për të bërë përgjim në aspektin e gjërë. Pra, pozicionohen mjetet përkatëse, pozicionohen antenat përkatëse në afërsit të veprimit ku ti dëshën të bësh targetimin operacional, por për të ndonë një gjithë të tjetë, do duhet kemi trupa ushtarake në teritorin përkatëse. Pra, nuk mund të përgjosh nga brizi kufitar, por do duhet të hysh mbrenda teritorit të Republikës Kosovës, dhe në disa antenat të cilët kanë njësit komandot, të cilët i bartin me vete për komunikim të tyre, por që në moment të traktuar mund të bëhet edhe kapja radio lidhjeve, sepse më thërëme radio lidhje komunikojnë dhe funksionë për mes frekuensave megahertz, dhe në moment që të e kapë një frekuensë megahertz, nuk është problem me pasaj të vazhdojsh më tutje. Por që ka mund të themi, o që Institutet të Sigurisë Kosovës e kam parapar edhe kitë mundësi nga pala serbe dhe kanë dërmarë veprimet konkrete, nuk pëlqohën më shumë në detaj, kanë marë veprimet konkrete si komunikimin me zyrtarëve, por edhe me bazën, me qendrën operative tjetë e siguruar, apo themi sistemi si është duke përdojnë, është sistemi të temi përdojnë shtetet më përindimore, respektive shtetet bashkotë Amerikës në komunikimit të tyre. Disha të ndërlidhëm edhe në këto, vetëm të them se ne komentojmë qëfar ka mundur të ndodhë gjatë asaj periude, po unë një gjë e di është që policia Kosovës është gjithmonë një hap para grupeve kriminale, të pak të në kështu e thët e kaluara dhe rastet specifike, kështu që unë besoj që
nuk i ka ikur asgjë nga dora. Unë mendoja ta bëja këtë pyetje. Po, cilat janë ato veprime konkrete? Po, thash, mos po dukem shumë konspiracionist, por jo. Jo, jo, mirë. E pyesim Drizanin tash në marketing lirik. Më tutja? Më tutja. Më themi vetëm top secret. Çka s'kemi për shikuesit, s'kemi as për veti, kështu që... Jo, ne jemi super transparent. Pa dyshim, ne i falenderojmë Drizhala ty edhe Dori, faleminderit që ishe. Do të shkosh sot në veri apo je pushim nga veri? Nëse të shkoj në veri, merrem me diçka për veri. Nga Prishtina, faleminderit që ishe. Faleminderit shumë. Ne po shkëputemi këtu për pak minuta marketing dhe shumë shpejt.